Për të 5-ën ditë me radhë në të gjithë qarkun e Korçës nuk ka rast të ri pozitiv ndaj COVID-19. Lajmi është bërë i ditur nga burime zyrtare të njësive vendore të kujdesit shëndetësor në të gjithë bashkitë e qarkut të Korçës. Nga Korça konfirmohet se ka pasur vetëm një rast të dyshuar, i cili ka shfaqur simptoma të ngjashme me COVID-19. Tamponi të cilit është dërguar në Institutin e Shëndetit Publik në Tiranë për analiza, por fatmirësisht ka rezultuar negativ. Nga Pogradeci, por edhe nga Kolonja nuk ka pasur asnjë rast të dyshuar dhe për këtë arsye nuk është dërguar asnjë tampon. Në të gjithë qarkun e Korçës janë të konfirmuar 19 raste pozitive në total, nga të cilat 17 persona janë të shëruar, ndërsa vetëm 2 persona janë të infektuar aktiv. Ndërkaq minimizimi i rasteve në Juglindje nuk është reflektuar tek banorët e Korçës. Zgjatja e fashës orare duket se ka ulur fluksin e lëvizjes dhe rastet gjata të pritjeve në markete apo në furat e bukës, ndërsa vjojnë të kenë radh vetëm zyrat postare dhe bankat e nivelit të dytë, ku qytetarët janë të shumtë në numër për të marrë shërbimin e kërkuar.